Përshëndetje, unë jam Gena dhe sot do të kemi një vlog të ri. Po më shikoni mua kështu me kapele si asnjëherë më parë, por do ikim për piknik. E thash se jo, ta provoj njëherë të kapele. Më rri mirë apo jo? Po gënjej veten unë që më rri mirë. Nëse unë do e mbaj. Edhe ju më tregoni pastaj më shkon apo jo? Ne po bëhemi gati të ikim. Aty ku kemi shkuar edhe 10, tek një liçen që është afër, 20 minuta larg. Kemi marrë skarën, siç u kam treguar edhe tek videoja e kaluar, do pjekim mish, krapule, nuk e di ç'a do marrë tjetër ëndër. Ora është 12 pa çere. Ka shkuar pak vonë, po ç'a do bëj? Do marr këtë çantë, pra kemi më të kollajtën. Vjet mbajmën që kam marrë guvertë, po mizia kam hequr pastaj ato barishte që ngjite. Kështu që këtëherë do marr një çarçaf të bardh. Kam disa aty që janë të vjetër, edhe të mos i kem ato bezdira për t'u hequr barishtet. Ta gjej. E gjeta nuk më mundoshëm. I këtu të vjen dritani të bëjmë gati dhe mishin ato gjatë që kemi përpjekur. Tikim avash avash. I'm feeling it. My phone's telling me it's right. So different. You take me to the light, it's like a cigarette. And I'm burning at your lips. That's so innocent. Nisëm ne, po kemi ndaluar tani të marrim qymyr. Se është më kollaj kështu, do me thënë mundi të bësh prushe edhe me dru, të thata që janë aty, po me qymyr është pak më kollaj. Qymyrë po. I've been in and out my mind since I hit your phone. I've been counting up the times that I did you wrong. I just want you by my side when I get real gone. Feel it's been a little while since we got along. Yeah, we've been playing stupid games, the situation rotates. And they say communication, safe relations, okay. Medicated, how I'm patient, wasting time ain't the way. Cause I can see it on your face. I've been tossing, staying up all night long. Është aty letra. Tu është shumë bukur. Kemi pak që erdhëm, po ndezendri qymyrin edhe do vazhdojmë të pjekim mishin. Ktu ka edhe njerëz të tjerë që kanë ardhur për piknike, të tjerë ikën, sepse është vërtet shumë bukur. I'm feeling it. My phone's telling me it's right. It's so different. When you take me to the light, it's like a cigarette. And I'm burning at your lips. That's so innocent. And you'll kick it up. And now I want to show you all what you deserve. And oh, we got so much to learn. And just like when we said. E mbaruam edhe piknikun, ankrëm, edhe ishim bërë shumë, po shumë të shishme. Tani dorim edhe pak, por do zadrola me Endrin aty tek liçeni, edhe më pas do ikim në shtëpi. Flokut i lidha se nuk i duroja dot më. Kapelen më shkon, s'më shkon, unë e kam bajtur gjatë gjithë kohës në kokë. I've been in and out my mind since I hit your phone. I've been counting up the times that I did you wrong. I just want you by my side when I get real gone. Feel it's been a little while since we got along. Yeah, we've been playing stupid games, the situation rotates. And they say communication, safe relations, okay. Pastaj të fillojmë.
Më keni parë shpesh të kohët e fundit që ulem edhe i flas këtu. Po vetëm kështu mund të bëj edhe punë, edhe video. Ndërkohë që flas, edhe palos rrota, se kam një mal për të mbledhur. Mbrëm kam ndenjur eri shumë vonë, sepse më doli në TikTok telenovela Dashuri e Ndaluar, që kam parë para shumë vitesh. Më doli një pjesë, e pasha të, pasha edhe një video tjera. Pastaj u futa dhe e kërkova që ta shikoja të plot. Pash një dy pjesë me ishin nga një orë, edhe nuk e di se kur kam fjetur. E sot jam bërë si e shastisur. Po nejse. Dje nuk ju fola më, sepse isha shumë e lodhur. E putur fare. Por që ja vleti, sepse u kënaqem shumë, shumë të gjithë. Adrola pak më shumë, sa ndej kishte dhe Denja. Ja, Ola. Edhe, po, ndej kishte dhe Denja. Adrola i ka shumë, shumë qefë. E plus luajtë me top. Nishi ishte bërë, ju thash ishte bërë spektakl, ishishëm. Edhe këto, sot nuk është se kemi ndonjë plan, deri tani. Po të shikojmë. Kur vjen ri nga puna se çfarë do vendosim të bëjmë sot. Ose mbas e rrim dhe në shtëpi se kemi një 3 ditë që vetëm dalim 3 ditë, 4 ditë rresht. Kështu që do një rrim dhe do një ditë të ri pushim në shtëpi, mos të bëj asnjë gjë. Ja, të ri të palos rroba për shkak. Unë nuk i e kuros robat këshu kur i mbledh, sepse më duket si kur prap ku i vendos pastaj në rafte dhe i merë për t'i veshu, prap janë të pa e kurosura, këshu që duhet i e kurosur. Edhe unë sa të bëj dy punë, bëj një, me thënë, nuk i e kuros tani, po i e kuros kur i veshim. Ato është ka nevoj për e kurosur, që s'kam, përste normali që nuk i e kuros. Po të themi shushu që na ngro koha edhe mundemi të lajmë e të thajnë roba direkt se ka në zetë. Roundi numër 2. Mi janë bledhu shumë roba nga që bëri koha shi kësa ditë. Dhe nuk doja t'i laja, se në si ta në kështu e ashtu. Tash në një po pres edhe. Unë e nisa me qef videon për sot, tash do filmoj, sepse do të jem sa më shumë aktive me videot, por që pikërisht sot e gjetëm problemet të vim. Nese, nuk kam mundur të filmoj më që nga pjesa që keni parë edhe shumë pak që filmova tani, ndërkohë që Endri me Adrolën bërnin gjumin e mbastides. Edhe po tani ato të dy ikën në dyqan edhe unë gjeta mundësinë të flas pak këtu sepse nuk dua që të mungoj me videot edhe dua të filmoj çdo herë që të mundem. Tani si që thash, Endri me Adrolën ikën në dyqan sepse mua më ka shkuar mendja për hurma nga ato hurma të Arabisë. Ato kanë periudhën tani plus që janë të mira, por kanë edhe shumë kalori edhe unë kam shumë nevoj për kalori. Kështu që po, shkuandim i marrë. Gjithashtu të marrë edhe
makarona për pastiche, sepse dua të bëj nesër. Qumështin e kam, djathin e kam, kështu që më ngonin makaronat. Gjithashtu të marrë dhe oriz, sepse dua që të bëj sërthjash, që këllash, nuk e di si i thoni ju, por që po, dua të bëj ashtu. Unë nuk e ha, po e entrit i ka shkuar më ndja dhe doja bëj. Nuk ka bërë ndoj një herë, po tani me recetat në Google dhe YouTube, mundesh të bësh çdo gjë. Dhe tani vura të shikoj pak fan clubin, nga që i kuadrona dhe mundem të shikoj. Se ta privatizon televizorin. Nuk është që i shikon nga gjithë kohës, por thjesht i do që ti ketë atje, do me të mos televizosh fare. Mirëmëngjes. Me që kisha qumësht, thash po bëj pak kështu cappuccino, kisha këtë aty. Edhe thash, me që e kam qumëshin, hajde, po e bëj. Ne ka pak që jemi zgjuar, do me të nësa e ngria drolla, kosi, me drithra, bezën. Unë e ngra disa nga të urmat arabis, pris një ti marrë se më kam betur e në një dytja. Më kam brëm deri sot, shikoni dhe tre copja. I thava. Edhe po, do bëj këtë dhe do filloj të bëj pastaj pastichen, të bëj edhe syrtjashi, sukuljashi, si e ka. Se po shkon ora edhe do vinte Endri pak më shpejt nga puna sot, kështu që të i bëj që ti ketë gati. Ndërko, të shikon një shpin, është përmbys. Po, dhe bëjmë të gjitha vashat vashtot, se koha shumë e keqe edhe s'kemi qa bëjmë tjetër, do bëjmë pun. Nuk besoj se do dalim, kështu që a drolla që po bërteta ndë i dhe të krevati edhe nuk e dito me thëmë, do këtë bërdo një lëmë shtë madhë, po një isë, dhe bëjt qefin ajo, pastaj pastron mami. Tu kam edhe makaronat, që i trebova më në që të gova i në një të orizin. Që do bëjmë syrtjashin, sukuljashin. Edhe këtu kemi një tërbar plot me qese. Normal, si në gjithdo është pikë. Tjetër kishte bler buk tosti. Po tani nuk pa u të regoj se gjysmat janë grën, gjysmat janë për vende. Jasë për tost, vez normal, adrola, kos, edhe djath ka shkavall. I kim lekët. Do ecë në gotë kështu se nuk e di nga e kam filxanët edhe nuk duhet në një filxan tjetër, por që s'më ka rëndër mend ta blej, po si nuk është se e kuptoni besoj që erdhi adrola këtu. Apo s'kuptoj të liqë. Edhe po thua që nuk është se pi shumë shpesh, po nuk duhet. Se nuk kemi asë, nuk blej mas filxan kështu nga që nuk është se pim kafe, unë nuk e pi, Endri po e pi jashtë të plus që kur ka në duhanin nuk është se pi. Edhe po, kjo bë. Do pish milk t'i ola? Jaki milk. Jaki nuk është jaki milk, është milk. Adrola që nuk e pi që më pështi. Deri sa të bëj, tu e tani. Edhe sa të bëjmë makaronat atë gjusën qerjet, ne bëjmë do një punë këto. Se ka plastru bomba. Flokot, nejse. Jemi mirë, jemi mirë. Edhe po, jemi mirë. Vazhdojmë të jemi mirë. Oh,
E vesha këtë kur ishim për piknik, e lava pak, po kjo e ka problemi ta mi që mblidhen këto uplat, vakina, qa ka brenda ky, duhet ja hap gjithmonë. Ja, jam bledhur këtu, këte s'ka fare, jam bledhur këtu. Erën e parë m'ishte bërë më keq kur e kam blarë, se dy herë e kam blarë gjithsej këtë që e kam blerë. Unë i kam shumë shumë qefi e lekët, duhet shikoj të marrë dhe një tjetër që t'i kem dy, po nuk po gjeja ashtu si që dua unë, dua një ngjyrë pink, si xhupi që kam blerë, po kur ta gjej, do e marrë. Gjithashtu bëra dhe një dy korosi tek Jumbo në website, me që e kishin postën falas ata, edhe bënin edhe një dhurat, edhe më thash, po unë për të marrë i kam këto dy gjera që do marrë. Pse të mos i marrë këtu, njësoj e kam si ti marrë tek Jumbo, do me thënë të dyqan, postën s'do e paguaj, në regull jam. Shikon kur të vinë, merë edhe në telefon për të konfirmuar korosin, edhe thamë që vjen për 24 orë dhe 72 orë. Nëse të vinë kur duan, kur të vinë do ja u tregoj. Shi më nuk e di sa e hapa këte, po që më nuk e të keqë edhe kështu. Në gjithë i ka pak të mbledhura. Mos i edhe kjo kapsa. Ja, rova të porosit janë tek Jumbo disa kapsa. Po hajtë. I ka pak të mbledhura, po që nuk duke keqë. Më mbante të erë nga qymyri që bërë në pikniku dhe po, është në rekull. Endri me Adrolën dollën, unë nuk dolla se di jam shumë e këputur, dhe është nga ato ditët, ka dalë edhe puqër këtu, nuk e di sa i dalon ju, po këtë herë më kanë dalë goxha, nejse do ikim, por shë, se të dalë. Këto ditë më vjen edhe mamin, do shta vjen nesër ose pas nesër, edhe do ke mamin në shpi, nuk do mërzitem, e kështu. Ndërka pak fytyrën, që thash nuk e ndje mirë, nuk e ndje mirë për shkak të problemeve. Halëve tonë. Edhe po i thash që më kanë dalë shumë pushra këtë herë. Kështu që ndohet aj. Edhe nuk do vendos asë një gjë tjetër. Dua që tjetë këshu të marrë ajer. Vetëm këtë larje. Më i treq. Kuq. Kam thënë 100 herë që do i vendos çdo ditë këto syset, por që arroj, nuk e di nga i hedhë dhe vetëm kur mi gjen Adrola që mi sjell këtu. Ja, sot për shembull i gjeti aty, mi solli këtu dhe unë tani kam vendosur. Janë të lezetshme, të lehta, por që ja, arroj t'i vendos. Nga që ndoshta ri shumë me telefon, shumë. Tani, normal si gjithë, do njëherë i ndjesit shumë të lodhur. Pra ndaj dua që t'i mbaj, por që asë njerë nuk i mbaj. Pas ka qenë dita e porosive sot, sa për i porosit Adrolës këte, si u thonë këtyre, Sarafan, më pëlqeu shumë, është me Mickey Mouse-in edhe Adrola ju kam thënë që e ka shumë që. Ja porosita për 3 vjeç, sepse vajzat e faqe më tha, vajza po them unë, më tha që ka prerje fikse, kështu që e mora për 3 vjeç. Adrola në maj ka ditëlindjen, bën 3 vjeç. Më duk mirë, 10.000 lekë plus posta. Plus posta falas, edhe po. Tani të presim kur të vi se si do jetë. Po, besoj që do jetë shumë bukur. Këtu thot që është nga Zara, po. Se di, base është edhe Zara originale. Edhe me që jemi këtu mund të më ndiqni edhe në Instagram, po mundojmë që ti jem shumë, shumë aktive këto kohë. Ju e keni parë në fillim të videos këta reelsin, po mund të futeni të shikoni reels të tjerë ose foto. Pse jo, në që se do një mund të edhe të më shkruani dhe të jemi shoshe dhe aty, pse jo.
Da, dhe që vrëm për pizën tani, po me që ishte endri në dyqan, do të tregoj që ka marrë. E gjitha për mua. Birë për vete, sepse tani është Big Brother-i dhe do e shikojmë, njërën e mori andi. Qumësht, se ju thashë do beja sylëtjash, po u ardua gjithi me pastiqen me kakao në që është ajo. Edhe një çokoladë Kinder, edhe Uba Buba. Mastika ta drollës se i ka porosi i para se ti këta. Zebrumin ta një shpet e shpet. Do ta vazhdoja vlogun edhe sot, po nuk është se kemi bërë në një gjë, jam kam gjithë ditën që merem me punë. Ja, duket që jam bërë qelbur. Edhe do bëja mbyllën tani, po shkoj endri të marrë një porosi që ka ardhur, nuk e di cila është, po besoj që do jetë edhe xhamës. Ja tregoj edhe atë, domethënë ato dy gjëra që kanë porositur, edhe pastaj do bëj edhe më pirë. Kështu do e bëj. O zot i madh. S'kam turpun që dal kështu para juve. Kështu di si thoni ju, kjo kopa kreola. Përfundimisht nuk duhet porositur gjë online. Ishte komplet ndryshe nga ajo çka mendoja unë se mund të ishte. Po si përfundim nuk ja vlente fare, po fare, më mirë tek Waikiki aty. Tani endri me Adrolën sa po dolën, kështu që unë kam mundësin ta mbyll video në tani, edhe ndërkohë që ata janë ande, unë ta editoj, ajtë sa do mundem, edhe pjesën tjetër pastaj në dark që nesër ta kem gati për ta postuar. Kështu që po, kemi ardhur në fund të videos, unë shpresoj shumë që kjo video të këtë pëlqyer, si gjithmonë mos harroni të bëni një like, një koment, një share, një subscribe, edhe në bashkë do të qemi si gjithmonë në video në radhës. Deri atëherë, unë uroj t'jeni mirë. Mua, ju pus dhe ju përshafa të gjithve, shqemi në video në tjetër, bye!